Nërkohë në vijen do të asjelim një video të fundit të cilën e ka publikuar Kryeministri Kosovës Albin Kurti, e në cilën, si që thotë Kryeministri Albin Kurti, forcat e armatostra të Serbis janë afër kufirit të Republikës Kosovës. Kjo është videa cilën Kryiministit Kurti ka publikuar në rjetet sociale, më sakë në fasën e ti të Facebookut me emër në pralbin Kurti, e ku në transmitim, si që dhe jemi duke e parë, janë disa ushtarak Serbë që si pas Kryiministit Kurti janë afër kufirit me Republikën e Kosovës. Kjo video është publikuar para 9 minut, ashtë pra në facen e Kryministrit të Republikës e Kosovës, Albin Kurtit. Në ndërko, Shkodran, jo për këtë që sa po ka postuar Krye Ministri Albin Kurdi, por për një deklarat të ti të mëhershme, i ka reaguar Kryetari Partiz Demokratike të Kosovës, Memli Krasniqi. A i ka shkruar në Facebook-un e ti, se krujë, në fakt i është drejtuar Krye Ministri, duke i thënë, Krye Ministrë prej korikut të vitit të kaluar të kam vathirje e të kam prit që me shpërnda ku vendin. Prej nesër në shkrimet e pdk janë gati, që hu shkojmë në zgjedje me njëherë nëse ke guzemet ka mbet pak në dërgjegje për situatën e vështirë në të cilën e ke siel vendin. Ka shkruar kështu krye opozitari Memli Krasnici si reagim të një deklaratet edhe në ditë më partë të krye ministri Talbin Kurti, ku thasë është i gatshëm që të shkoj në zgjedje të parakoshme, por për këtë thasë se para prakisht opozita duhet ta shpërbëj ku vendin. Fatë kërëj Kurti, këtë deklarate ka përsteritur edhe sonte, kur ka dhe një intervjist